Mirë që partneri ynë i parë në strukturat shtetërore për të mundësuar praktikat e studentëve tanë, e nxënësve tanë të elektronikës, do të ishte ndoshta organizata me më shumë reputacion sot në Republikën e Shqipërisë, Ushtria Shqiptare. Faleminderit shumë. Kam pasur rastin të krijoj, le të themi, kontakte të drejtë për drejta qoftë me maturantët e shkollave të gjimnazeve të Tiranës. E kam bërë këtë edhe me një gjimnaz në Lezhë ku unë jam, le të themi, mentori i këtij gjimnazi, por e kam bërë edhe me Universitetin e Tiranës, Politeknik Tiranës, për të treguar në mënyrë të drejtë për drejtë, duke i parë studentët e nxënësit në sy, se çfarë shanse të jashtëzakonshme keni duke u punësuar në një strukturë si që është ajo e forcave të armatosura. Për shumë arsye, mbi të gjitha arsye e mirë edukimit, shanseve që kjo strukturë kryon për të mirë edukuar, qoftë brënda, qoftë jashtë vëndit. Sigurisht, duke përmbushur disa të dhëna, që do mos dëshmërisht i përmbushin vetëm djend, që ka të bëjmë të dhënat fizike, të dhënat e një shëndeti mendor të mirë, që vetëm ju, brezi juaj, mund ta ketë me të vërtet aty ku duhet. Duhet vetëm t'ja jepni vetes këtë shans, dhe ta shtyni aspiratën tuaj dhe ambicien tuaj, deri atje sa, pse jo, ta mendoni veten edhe pjesë të forcave të armatosura.